freddo? Freddo, ancora sì? Vanno 2 mesi in più, eh? Ho sentito. Aspettiamo solo un momentino per il link. Allora tocca a lui, no? Sì. Atëherë, mirë dita të gjithëve, ose mirë mbrëma të gjithëve, nga stadiumi Friends Arena i Suedis në Stockholm. Jemi me trajnerin Silvinjo, trajnerin kombëtares, dhe me mesueshorin Oliver Ramadani në konferencën zyrtare në prag të miqësores Suedi-Shqipëri që do të luhet pikërisht në këtë impiant nesër, duke filluar nga ora 20:45. Ne do të nisim si zakonisht me Ramadanin, me pyetje, dhe më pas Ramadani do të bashkohet skuadrës, ndërkohë që ne do të vazhdojmë me trajnerin Silvinjo. Atëherë, Sabina? Përshëndetje, Sabina Mete, RTS Sport. Ramadani, përballja me Ekilin, një humbje në fakt që la një shije të hidhur dhe mos ndoshta ishte një mësim për të na kthyer me këmbë në tokë përpara Europianit? Po normalisht, shiko, ne jemi duke lozur me ty kundërshtar të nivelit lartë, edhe loja me Ekilin na shërbeu që të ulemi pak me këmbë tokë edhe të mendojmë më shumë seriozisht, sepse këto dy ndeshje janë sikur ndeshjet evropianit që do t'i kemi në të ardhmen. Ju jeni më në brendësi të ekipit, si është atmosfera brenda grupit kuqezi? Atmosfera është fantastike, ju e dini si gjithmonë, edhe jemi shumë bashkuar, e dim që se kemi bën një rezultat mirë me Ekilin, por do të hyjmë nesër të bëjmë maksimumin për ndeshjen e radhës. Në sfidën e nesërme, çfarë duhet të ndryshojë ekipi shqiptar përballë Suedis? Duhet ndryshojmë qasjen, të futemi nga minuta e parë, të futemi seriozisht, mos të marrim të lehtë ndeshjen. Normalisht Suedia është një ekip shumë i fortë, po ne do të futemi që të bëjmë një ndeshje shumë serioze. Mos ndoshta ethet në fakt të listës finale kanë filluar më herët dhe nuk ishit aq të qetë nga gjendja psikologjike, sipas qasjes tuaj gjithmonë. Jo, normalisht, shiko, këtë zgjedhje i bën trajneri, ne duhet lujmë ta kallëzojmë, ti tregojmë trajnerit që meritojmë me kanë aty, edhe nuk mendoj që është ajo, por ne duhet ta bëjmë maksimumin që trajnerit mendoj pastaj. Mendon në fakt Ramadani për listën finale të Silvinjos për Euro 2024 në Gjermani, do të jetë pjesë apo jo? Janë këto shqetësime të futbollistëve që kanë filluar që tani për ty personalisht? Jo, unë nuk mendoj asnjëherë, shiko, unë gjithmonë kam thënë përpara vihet grupi, edhe t'jem, edhe po mos t'jem, unë gjithmonë do t'jem mbështetje tyre, edhe nga jashtë edhe nga brenda. Një pyetje nga TV Klan, nga Erion Tode për Ramadanin. U duk se Ekili nuk e kishte vlerësuar siç duhet, por tashmë me Suedin tifozët presin ndeshje tjetër. Cili është mesazhi juaj për tifozët e kombëtares? Po normalisht, unë e thash edhe më herët, ndeshja me Ekilin nuk ndoshta në 15 minutat e parë nuk e morëm i çik lehtë, por nesër duhet futemi nga minuta e parë, ta bëjmë ndeshjen me seriozitet edhe të bëjmë maksimumin. Edhe një pyetje nga Supersport, nga Sokol Gjehani, sa e vështirë është për ju nga ana morale të përballeni me Suedin pas asaj paraqitje me Ekilin dhe Suedia që kundërshtar fizik, mendon se mund ta vuajmë ne këtë fakt për të luajtur përballë një ekipi që është shumë i fortë fizikisht? Shiko, normalisht ne i kemi zgjedhur, edhe trajneri i ka zgjedhur këto dy ndeshje të luajmë sepse duhet përgatitemi për Evropian. Suedia është një ekip i fortë fizikisht, por ne do futemi nesër sepse ne kemi ekip mirë ta bëjmë futbollin tonë. Okej. S'ka më pyetje për Ramadanin? Okej, atëherë Ylber, mund të vazhdosh përgatit me ekipin. Faleminderit. Faleminderit shumë. Faleminderit. Finita. Finita Korama. Atëherë Sabina për Silvina. Faleminderit. Ciao mister. Precedente. Përshëndetje, a imparato a parlare bene albanese? Së pari, sa gati është skuadra nga ana fizike dhe psikologjike në fakt për të reaguar dhe për të patur një rezultat pozitiv kundër Suedis në sfidën e nesërme? Prima di tutto ti felicito per la domanda al calciatore. Che succede? Noi dobbiamo capire una cosa. Abbiamo fatto un bellissimo percorso
abbiamo due gare adesso molto difficili che abbiamo chiesto noi a Federata di provarci, non amichevoli solo da giocare, ma da provarci, perché noi siamo a preparare un europeo, però c'è un'altra cosa indietro molto bella, che è la domanda, è inevitabile. Poi il calciatore, loro ci pensano in una lista già, e noi siamo della vita, poi sappiamo, ma come ha detto lui, loro è il momento di metterci tutto al campo, pensare sempre come squadra, e quella è una roba che noi lasciamo molto chiaro per tutti loro, lavoriamo tutti insieme, poi non è individuale. Poi il nostro momento adesso è da valutare, da prendere appunti di tutti e prepararci un europeo. Svezia è una squadra molto forte, con valori individuali molto potenti, che è praticamente la storia. È andato qua alle spogliatoi, ho visto Henrik Larsson, ho visto Fred Ljungberg, io ho giocato con tutti e due, forse Ibrahimovic, poi sono i tanti altri, c'è una storia bellissima di calcio, loro sono abituati a fare europeo, mondiale, è una squadra fortissima. Noi abbiamo fatto apposta, sappiamo che la gara è difficile, ma dobbiamo certamente provarci, dopo a rientrare a Tirana valutiamo un po' di tutto. Pra, e dinim që ishin ndeshje shumë vështira dhe pas kthimit në Tiranë ne do të fillojmë të mendojmë dhe të shohim edhe opsionet që kemi për listën dhe për Europianin. Por duhet të falenderoj për pyetjen që i bëta dhe lojtarit, pra çfarë ndodh, ne kemi bërë një rrugtim shumë të bukur, por tani kishim dy ndeshje miqësore ku ne duhet të provojmë sa më shumë lojtarë, dhe ishte pikërisht ajo që ne kishim kërkuar, pra për të përgatitur sa më mirë për Europianin. Sigurisht është e vërtetë që është e pavitueshme që lojtarët mendojnë për listën, është patjetër që ata edhe e mendojnë këtë gjë. Por ata mendojnë njëkohësisht për të dhënë maksimumin në fushën e lojës. Dhe ajo që duhet të theksojmë është fakti që ne punojmë dhe mendojmë sikur si të jemi një ekip dhe nuk punojmë thjesht në aspektin individual, punojmë gjithë bashkë, ndërkohë që stafi teknik, pra trajneri, duhet të bëj vlerësimet e rastit për gjithë lojtarët t'i vëzhgojë dhe të përgatitet sa më mirë për Euron. Sa i përket Suedisë, ishte një kundërshtar që ne e donim, pra ata kishin miqësore, dinim që është një kundërshtar shumë i fortë, por teksa po vinim këtu në konferencën për shtyp, pam edhe fotot që ishin të vendosura në muret e stadiumit, pra lojtarë të mëdhenj si Ljungberg, Larsson, me cilët trajneri edhe ka luajtur dikur, apo edhe Ibrahimovic, që tregojnë qartë se çfarë është historia e Suedisë, e këtij vendi, një skuadër që është mësuar të luajë në botror në Europian, kështu që na pret një ndeshje shumë e fortë. Pas sfidës me Kili, në fakt, çfarë ju ka thënë dhomat e zhveshjes trajneri Silvinjo lojtarëve, ndoshta edhe për t'i motivuar, përballja e nesërme siç e deklaroi dhe ju është e vështirë, kështu që ka pasur një komunikim pa diskutim, por çfarë ju keni thënë ju eksaktësisht? Cosa ha parlato con loro anche per forse motivarli per quest'altra partita che abbiamo davanti con la Svezia. Sì, ma loro sono molto motivati, molto carichi. Come l'ho detto, non ha bisogno, noi dobbiamo capire che dall'altra parte c'è una forza importante, ribadisco che abbiamo fatto apposta. Per esempio lì Alex Sanchez, un calciatore molto strepitoso, ha vinto tutto in sua vita. Noi sappiamo la nostra forza e dobbiamo migliorare, provarci, però, ma loro sono carichissimi. Dobbiamo capire una cosa, abbiamo fatto un percorso benissimo, non buonissimo in qualificazioni, e adesso abbiamo due gare che chiamano di amichevoli, io penso sempre che è una gara, ma da prepararci all'europeo. Ci importa tantissimo il risultato, sempre, ma noi in questo momento dobbiamo valutare tutto, provarci qualcosa, calciatori, è un momento bello, carico, ma certamente come la prima domanda i calciatori sono in ansia di fare benissimo per garantire un posto sul 23, poi su quello non ci penso neanche, perché da parlare con loro, perché loro sono carichissimi. Noi dobbiamo lavorare come squadra forte, bene, domani dobbiamo uscire contro una squadra tecnicamente molto forte.
Ne do të punojmë si një skuadër, punojmë sa më fort edhe nesër të jemi të gatshëm për të përballuar një kundërshtar nivelit shumë të lartë. Sigurisht gjithë lojtarët i kanë parë të motivuar. Nuk ka nevojë po themi që ta kuptojmë këtë gjë, por përballë kemi një kundërshtar të vështirë, kemi siç ishte edhe Kili, ne ishim shumë ndërgjegjshëm për këtë, e kishim kërkuar vetë një përballje të tillë. Mjafton përmendim lojtarë si Sanchez, lojtar shumë i fortë që ka fituar gjithçka, apo edhe lojtarë të tjerë të Kilit shumë të talentuar, e dinim forcën e tyre, por të jeni të bindur që lojtarët janë goxha të motivuar, të karikuar, dhe të mos harrojmë që ne kemi bërë një fushat kualifikuese jo të mirë, por shumë të mirë, vim nga një fushat kualifikuese dhe sigurisht do të përgatitemi sa më mirë për erën. Patjetër që ka rëndësi edhe rezultati në një ndeshje, por në rastin konkret ne na intereson shumë që të provojmë sa më shumë lojtar, duhet të mendojmë të shijojmë të moment bukur, patjetër që lojtarët mund të jenë pak në ankth, është shkret normale për sa i përket zgjedhjeve, për sa i përket listës atyre që do shkojnë në Euro, por sigurisht që i kam parë goxha të karikuar qoftë edhe pas ndeshjes me Kilin apo për ndeshjen me Suedinë. Mister, ashtu siç e përmendët edhe ju, një mëngjesore një test në fakt për të parë lojtarët, duke qenë se lojtarët që debutuan në fakt nuk mund t'i vlerësoje sepse luajtën pak, të paktën ashtu siç jeni shprehur edhe ju, do të ketë më tepër minuta për ta, i referohem këtu Hoxhës, Muçollit, Brojës dhe Manajt. Bravo. E questo anche ci sta da spiegare tutto. Noi siamo una squadra giovani nel senso abbiamo calciatori Mario Mitai, Mihai, Seferi, Ramadani, Aslani, sono calciatori che hanno 10-12 partiti con la nazionale. Noi stiamo crescendo come squadra. Non è un momento solo da pensare in un calciatore o due, certo, fare tutto è complesso, non è mica facile. Poi noi dobbiamo anche dare partita per questo calciatore che, ribadisco, non è che noi abbiamo una squadra già da 3, 4, 5, 6 anni pronta e dobbiamo solo fare uno o un altro calciatore, fare una scelta. No, sono calciatori che sono giovanissimi. Noi dobbiamo capire quello. Mario Mitai mi spaventa, è un grandissimo calciatore, ma che lui da noi ha fatto un percorso fino adesso, dice lui ha 10 gare, forse come una nazionale. Ragazzi, 20 anni, 10 gare. Aslan è un calciatore strepitoso, lì all'Inter, sta imparando tantissimo. Da noi arriva, ma non penso che Aslan c'è più di 10 o forse lì. Non è che è una squadra completamente strutturata, noi dobbiamo capire quello, che non si metti 3, 4, 5 calciatori, si mixia tutti, manda al campo e dice, vediamo. Non è così, noi dobbiamo pensare in ogni calciatore, per quello detto 4 giorni fa, lunedì scorso, ma di più, anche allenamento, possesso palla, 11 contro 11, un allenamento, una rifinitura oggi, si vede tutto. È giusto che valutare un calciatore solo per 3-4 giorni, una gara in mezzo non è, ma è la nazionale. Non siamo una società che ci permette mercoledì, domenica, è tutto molto veloce, noi dobbiamo esserci intelligenti, non abbiamo spazio ancora, l'ho detto, la squadra non è pronta per fare 4-5 cambi, non è giusto, non è pronta, la squadra è un inizio di un lavoro, quello non possiamo dimenticare. Giovani con calciatori esperienti ma quanto riguarda la risposta, sì, forse domani uno o un altro calciatore, forse 2 o 3, possiamo vederci al campo magari per provarci qualcosa in più. Për të përgjigjur direkt pyetjes, po patjetër që nesër mund të ketë ndryshime në formacionin e lojës për t'i dhënë më shumë mundësi lojtarëve. Por duhet shpjeguar mirë, ne kemi një ekip të ri në sensin jo thjesht e mosha, por tek eksperjenca që kanë këto lojtarë me kombëtarën shqiptare. Pra kemi lojtarë si Mitaj, Mihaj, Seferi, Ramadani, Aslani, po t'i shohësh gjithë bashkë nuk kanë më shumë se 10-12 ndeshje me kombëtaren shqiptare. Patjetër, ne jemi një skuadër që rritemi ditë ditës, marrim shumë eksperiencë, por nuk është thjesht fokusi tek një apo dy lojtarë. Nuk është as pak
e lehtë të bëjmë edhe punën tonë, por duhet patjetër të japim ndeshje sa më shumë, të japim sa më shumë eksperiencë një ekipi që nuk është se krijuar për 5-6 vitesh. Pra ka një përbërje të lojtarësh që janë për 5-6 vitesh aty, por po themi janë lojtarë të ri në kombëtare. Për shembull ne kemi Mita, i cili është vërtet i frikshëm ndonjëherë për nga paraqitjet e tij, ka 10 ndeshje me kombëtare, ndërkohë që është vetëm 20 vjeç dhe bën paraqitje të shkëlqyera. Kemi gjithashtu Aslanin, i cili luan tek Interi dhe po mëson shumë atje dhe është me kombëtaren është gjithmonë një lojtar i shkëlqyer, gjithmonë aty jep maksimumin. Por gjithsesi nuk është se mund të bësh 4-5 ndryshime edhe ta hedhësh ekipin në fushë sikur të mos kishe ndodhur asgjë. Ne duhet mendojmë, e kemi thënë edhe para pak ditësh, duhet mendojmë për çdo lojtar, të vëzhgojmë çdo lojtar, jo vetëm në ndeshje, por edhe në stërvitje e shikojmë se si stërvitet, si punojnë dhe kuptojmë shumë për çdo lojtar. E përsëris prap, kombëtare nuk është si klub ku ti stërvitesh gjithë javës. Në klub ti mund të kesh lojtarët 5 ditë në dispozicion dhe i shikon shumë mirë, mund të eksperimentosh, mund të provosh, ndërkohë që në kombëtare kemi shumë pak kohë në dispozicion, por gjithsesi nuk është se skuadra mund të jetë gati për të bërë 4-5 ndryshime me një herë në një ndeshje. Gjithsesi, në sfidën përballë Kilit, mbrojtja lindë për të dëshiruar. Në përballjen me Suedin, mendon Silvinho të bëjë ndryshime në këtë repart? Sì. No, uguale, in senso, è giusto, secondo me la gara non era un 0-3, ma dopo il calcio è quello, Io ho detto dopo, abbiamo vinto anche in Repubblica Ceca a casa, una partita durissima, durissima, un 3-0, ma la partita forse poteva essere 1-0, 2-0, ma 3 sembra, ma è calcio, un giorno tu sei contento, un giorno prendi e non sei contento. Io penso che prima di tutto la gara è finita, io ho visto senza il VAR è difficile, c'è un primo gol ma lasci stare. Penso che noi abbiamo fatto rientro a un percorso, non una gara. Abbiamo fatto la migliore difesa del girone, 4 gol, è giusto, dopo una gara si prendi 3, ma no, non è per cambiamento, no, noi abbiamo una squadra solida, difensivamente si lavora benissimo, organizzata, vediamo se c'è qualcun cambiamento, ma io non abbino tanto il 3 gol nel senso della parte difensiva, abbino sempre con la squadra, quando si prendi tutti insieme. Vediamo domani, oggi abbiamo un allenamento, vediamo chi calciatore è in grado ancora di giocare, perché anche noi abbiamo fatto una gara venerdì, si gioca domani sera, è poco tempo di recupero, dobbiamo vedere dopo allenamento il calciatore, un viaggio lungo da Italia qui, poi vediamo, domani decidiamo con il staff chi gioca. Pra nesër do të marrim vendimin përfundimtar bashkë me stafin se kush do të luaj. Sigurisht sa i përket ndeshjes me Kilin jemi mundur me rezultatin 3-0, por futbolli kështu është, nuk mendoj se ai ishte rezultati i duhur, ashtu siç kemi thënë edhe në ndeshjen me Çekin në Tiranë, ne fituam rezultatin 3-0, por ndoshta ishte rezultati i duhur, por kështu është futbolli, një ditë je i gëzuar, një ditë kënaqesh, ditën tjetër pastaj je i mërzitur sepse pëson një humbi. Gjithsesi duhet të themi që ndeshjen me Kilin duhet ta lëmë pas krave, por duhet të theksuar që Shqipëria ka mbrojtjen më të mirë, një nga mbrojtjet më të mira të Europës. Mjafton të shikojmë statistikat gjatë fushatës kualifikuese, kemi qenë një nga 3 ekipet me mbrojtjen më të mirë, kështu që nuk duhet harruar kjo. Kemi një ekip solid, por sigurisht nëse ne psojmë 3 gola nuk është thjesht problemi i mbrojtjes, nuk është faji i mbrojtjes, por nëse mbrojmë gjithë si ekip dhe nëse sulmojmë të gjithë. Për sa i përket gjendjes lojtarëve pas atij udhëtimi, pra ne duhet të shohim me kujdes, shohim gjendjen e tyre për të parë, pas edhe për të marrë vendimet e duhura për formacionin që do kemi nesër. L'ultima domanda për ta mbyllur, a mund të provohet Mister Broja në krahun e djathtë? Una domanda così, possiamo per esempio provare a giocare Broja nel
alla destra dell'attacco, per esempio. Vediamo domani. Grazie. Nesër. Më bocca al lupo. Grazie mille. Një pyetje nga Sokol Gjihani nga Supersport, në domanda da Supersport, në momentet caktuara keni menduar të provonin ndonjë rreshtim tjetër si plan B kur gjërat nuk shkojnë siç duhet, siç ndodhi me Kilin. In certi momenti hai mai pensato di provare un altro modulo, diciamo, come per avere come piano B quando le cose durante la partita non vanno come si deve? Hai mai pensato di avere un piano B come modulo, Ni sempre quando si perde una gara il problema è tattico. La prima cosa che cambiamo sono i calciatori e caratteristiche in campo. Ma ragazzi, questo non è un momento da provarci, ma non solo per ribaltare una gara, ma da futuro. Noi già abbiamo utilizzato un 4-3-3, 4-2-3-1. Se ha bisogno nel futuro qualcun cambiamento tattico, sì, ma il cambiamento tattico si fa con sicurezza, non si fa perché solo perdi una gara devi fare. Il problema tanto non è tattico, anche con il Cile non c'è niente di tattico, niente, assolutamente niente. Dopo per migliorare io penso sempre primo in la caratteristica del calciatore. Abbiamo visto calciatori come Muccioli, Hoggia, Broia, Mucci in gara, Lacci. Abbiamo provato il calciatore che a noi in questo momento interessa tanto più di un cambiamento tattico, ma ci sta da provarci, ma con sicurezza. Sigurisht që është normale të provosh, por duhet të jemi të sigurt për ndryshimet që bëjmë, duhet të jemi të kujdesshëm për kur sa herë që humbet një ndeshje, gjithmonë faji hidhet pjesës taktike, pra flitet për gabimet taktike, por ne kemi luajtur me skem 4-3-3, kemi luajtur me skem 4-2-3. Sigurisht kur bëhen ndryshime, kur është momenti për bërë ndryshime, duhet të jemi shumë të kujdesshëm, por nuk mund të bëhet ndryshime një herë sepse thjesht ke humbur një ndeshje, gjë që mund të ndodhi. Sigurisht që duhet punim shumë për të përmirësuar, varet shumë dhe nga karakteristikat e lojtarëve. Ne kemi edhe mundësi të lojtarëve si Muccioli, Broja, Muçi apo Laçi apo ndonjë tjetër që të tregojnë vlerat e tyre. Okej, edhe një pyetje të fundit mister nga gazetari i TV Klan, Erion Todhe. Çfarë analize keni bërë për sa i përket për të kthyer ndeshjes me Kilin, cilat ishin gabimet dhe pse erdhën dhe a kemi kohë për të recuperuar pra ato gabime per përmirësuar. Avete fatto un'analisi da TV Klan, una domanda, un'analisi sulla partita contro Cile, cioè perché abbiamo commesso quegli errori e perché sono stati successi, diciamo, e sono abbastanza 2 giorni per recuperare, per correggere quegli errori, come ne pensi? No, non è abbastanza, 2 giorni è quello. Questo momento nostro è da fare andare nel campo una squadra più pronta possibile, da vedere la squadra, i calciatori, la nazionale ha poco tempo, purtroppo è così, dobbiamo accelerare il processo. Cile si è rimasto già lì, dopo a rientrare a Tirana prima della lista dell'Europeo insieme con tutte le altre 9 gare, sembra, quella di ieri era 10, sembra. Dopo valutiamo, ma verso l'Europeo. In questo momento da recuperare i calciatori sono 2 giorni, domani si esce contro una squadra forte, individualmente anche molto molto forti, vediamo, ma dobbiamo aspettare per capire com'è praticamente la situazione di ogni calciatore al campo, vediamo. Pra duhet presim për të parë situatën me lojtarët, situatën e çdo lojtari para se të vendosim për formacionin që do luajmë fush nesër. Sigurisht që janë pak ditë për të rekuperuar apo qoftë edhe për të analizuar, por qoftë edhe për të bërë përmirësimet e rastit, por gjithsesi ne duhet shohim me kujdes gjendjen e ekipit dhe të lojtarëve, sepse koha në dispozicion është shumë e pakët pas ndeshjes me Kilin.
Sigurisht kur të kthehemi në Tiranë do të kemi më shumë kohë, qoftë edhe për të bërë analizat e rastit, por qoftë edhe për të përgatitur për Europianin, ndërkohë që nesër ne luajmë përballë një skuadër shumë të fortë dhe që do të jetë një ndeshje shumë e bukur. Okej. Kjo ishte edhe pyetja e fundit, ju faleminderit shumë për përmendjen dhe gjithë mirat. Obrigado. Português. Flamindori.